Irani ka nisur mbrëm sulmin Hakmarës që kishte paralajmëruar nda Izraeli duke lëshuar 200 dronë në 3 sulme të një pasnjëshme. Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu aktivizoi sistemet për mbrojtje ajrore, si dhe vuri në gatishmëri të plotë ushtri. Ministria e Jashtme e Iranit tha se vendi është përgjigjur asaj që e quajti akt agresiv të regjimit sionist kundër ambasadës iraniane në Damask, po ushtrojnë të drejtën e natyrshme të vetëmbrojtjes, thuhet në deklaratë. Presidenti Amerikan Biden, pas takimit me ekipin e sigurisë kombëtare në shtëpinë e bardhë, u shpres angazhimi ynë për sigurinë e Izraelit kundër kërcënimeve nga Irani dhe përfaqësuesit e tij është i hekur. Korrupsioni në komisionet e prokurimeve publike, qeveria ka në plan të luftojë me anë të teknologjisë avancuar. Në podcast, Rama tha se zëvendësimi njerëzve me inteligjencën artificiale do e bëjë procesin më transparent. Në konferencën me gazetarët, kreu Partisë Demokratike Lulzim Basha sulmoi atë që ai e quan ofensiv kundër SPAK, në të cilën bën pjesë Partia Socialiste me pjesë të ndryshme të opozitës. Basha tha se do të depozitojë në kuvend një sër propozimesh në mbështetje të SPAK dhe BKH. Ardit Kortusha ish kandidati Partisë Socialiste në Durrës në 2020, që u bashkua më pas në 2021-shin Lulzim Bashës është koka vjedhjes së tokave shtetërore pranë Universitetit të Durrësit. Në dosjen e siguruar nga Report Televizion, Kortusha ndërhyn në dy raste për përfitimin e tokës me dokumente falsa. Në skenën e operas është rikthyer La Boheme Puccinit, mbrëmjen e së premte sollën në skenë romanticitetin e tragjizmin e dashurisë Mimis dhe Rodolfos, solistët Eva Golemi dhe Amadi Laga.